Përshëndetje mësuese, përshëndetje klasa e 3A. Pas kësaj situate, unë mendoj që mësuesja të na organizojnë një shëtitje në natyrë. Këtë dua të them dhe në gjuhën të qishtë. Merhaba öğretmenim, merhaba 3A sınıfı. Bu koronavirüs hastalığından sonra öğretmenim bize bir gezi organize eder. Përshëndetje të gjithëve, shpresoj që të jeni mirë. Gjë e parë e parafare që më vjen në mend është të dalë shëtitje në natyrë me prindërit dhe vëllain. Më pas të shkoj të lodhe në qendër tregtare dhe të lodh me fëmijët e tjerë. Më ka marrë malli të marr topin të luaj në një fushë të madhe, por më shumë që të mblidhemi të gjithë në një vend dhe të takojmë njëri tjetrin pa frikë. Ju përqafoj të gjithëve, mësuesa të dua shumë. Përshëndetje të gjithëve. Pasi të dalim nga kjo situatë, ne do të rikthehemi jetës sonë normale. Ne do të shkojmë në shkollë, pasi na ka marrë malli për mësuesen, për shokët dhe shoqet e klasës. Ne do të shkojmë të takojmë njerëzit tanë të dashur, gjyshit dhe kushurinit. Gjithashtu do të shkojmë në përvente argëtuese, lodra, kinema dhe teatr. Faleminderit Aroni. Përshëndetje mësuese Zania, përshëndetje dhe shokët dhe shoqet të klasës. Unë shpresoj që të ja dalim dhe të jemi të lirë. Shpresoj që shkolla të hapet edhe të mbaje kjo situatë. Mirupafshim. Përshëndetje mësuese Zamira, përshëndetje shok dhe shoqe. Uroj që ky virus të iki sa më shpejt nga Shqipëria jonë e dashur. Uroj që rrugët të hapen dhe ne të dalim jashtë të marrim ajër të pastër. Dhe më e rëndësishme është të hapen shkollat dhe të fillojmë mësimin sa më shpejt, sepse më ka marr malli për shokët dhe për mësuesin. Ju përshëndes nga Ana. Përshëndetje mësuese. Ne po kalim një situatë vështirë, por unë, me thënë të drejtën, po kënaqem shumë me vëllezërit e mi në oborë dhe me nipin tim. Gjëra për që do të bëj pasi të dalim nga kjo situatë, do të doja të dalim lirisht dhe pa frikë nga koronavirus. Uroj të fillojmë sa më shpejt procesin mësimor, pasi më ka marrë malli shumë për mësuesit e time dhe për shokët dhe shoqet e klasës. Ju përqafoj Frenki. Përshëndetje mësuese, të ishi lirë është një fjalë shumë e bukur. Shpresoj që këtë liri ta fitojmë sa më shpejt. Më ka marrë malli të dalim në natyrë, të shkojmë në shkollë, të takojmë shokët e shoqet, veçanërisht ty mësuese. Të argëtojmë me shokët pa pasur frikë nga asgjë, të filloj të luaj sport, të vazhdoj jetën normale që një fëmijë e bën shumë bukur, të pull shumë mësuese. Përshëndetje, unë quhem Rasa Lari. Sa të mbaroj kjo situatë, do të doja të shëtisin me për liçene, në përpaqe, me të afërmit tanë, në ajër të pastër, por nuk do të doja të përdoreshin makinat, sepse bota shqyr po merr një herë frym. Të hapeshin shkollat, çerdhet, kopshet, ato që na arsimojnë. Këtë do të doja kur të mbaroj kjo situatë. Mirpafshim. Përshëndetje të gjithëve, shpresoj dhe dëshiroj që të jeni të gjithë sa më mirë. Kur të kaloj kjo situatë, dua që të rifilloj shkolla, që të takoj shoqet dhe shokët e mi. Pa frikë, dua që të jemi të lirë siç ishim më parë. Më ka marrë malli shumë për ty mësuese, për fjalët e mira që ti na i thoje çdo ditë. Ju përqafoj unë Agnesa. Përshëndetje mësuese, shpresoj që të jeni mirë të gjithë. Kur të dalim nga kjo situatë, ashtu si të gjithë fëmijët e tjerë, dhe unë do të dilje të shijoja natyrën në këtë stin të bukur të pranverës, të vizitoja gjyshi dhe të afërmit e mi. Gjithashtu të shkoja në shkollë pasi aty kaloj një pjesë të mirë të ditës së bashku me mësuesen dhe shokët e klasës. Ju përqafoj Ran. Kur ky virus i ri, i quajtur COVID-19, të mbaroj, gjëja e parë që do të bëj është të takoj njerëzit e mi më të afërt dhe më të dashur. Dhe me zipres që shkolla të hapet e të takoj shokët e shoqet e klasës dhe mësuesen time të dashur që e dua pa fund, me dashuri e Stella Qokaj. Kur të mbaroj ky virus i ri, me si do të pres të shkoj në shkollë e të takoj klasën bashkë me mësuesen time të dashur. Me pa tjetër që do të dalë në natyrë e të të qëndroj me orë të tëra diri sa të kënaqem.
dhe do të takoj kushërinë të mi të dashur gjithashtu. Përshëndetje mësuese dhe shokët e shoqjet e mia të klasës. Dëshiroj që kjo situatë të mbaroj sa më shpejt. Më kam marrë malli të luaj me shokët e mi, të filloj jetën e përditshme. Uroj të jemi të gjithë mirë, ju përqafoj. Përshëndetje të gjithëve, sapo kjo situatë të mbarojë, unë do të takoj shokët, shoqet, mësuesen time dhe gjithashtu do të luaj, do të vrapoj i lirë. Sa shpesoj që kjo situatë të mbarojë sa më shpejt. Mirë dita. Në Londër e gjuhës, mësuesja ju kishte lënë si detyrë që të krijonit një tekst duke shprehur mendimin tuaj se çdo të bënit pasi të dilnim nga kjo gjendje. Videot tuaja më pëlqyen dhe ishit shprehur shumë bukur. Edhe unë kam përgatitur një detyrë, të cilën e kam titulluar Ne do t'ja dalim. Pas qëndrimit në shtëpi, unë do të dal në natyrë. Ti do të vish në shkollë me gëzim. Aroni do të takoj gjyshërit. Më pas, ne do të organizojmë shumë veprimtari. Ju do të takoni njëri tjetrin me mall. Shokët dhe shoqet e klasës do të diskutojnë për këtë situatë të trisht. Po, fmi, ne do t'ja dalim. Do t'ja dalim të luajmë në natyrë duke u argëtuar. Do t'ja dalim dhe do të organizojmë përsëri në shtëpinë e BE-s. Do t'ja dalim dhe për ekskursione në natyrë. Do t'ja dalim, fmi, duke punuar, duke mësuar dhe u argëtuar në klasë. Kthehemi edhe një herë tek teksti që mësuesja kishte përgatitur. Siç e vini re, unë kam përdorur dy ngjyra, të zezën dhe të kuqen. Me ngjyrë të kuqe, mësuesja ka nënvizuar foljet. Po ç'është folja? Kemi thënë që folja është një fjalë që tregon veprim ose gjendje. Dhe ky veprim kur kryhet në të shkuarën, gjendet me pyetjen ç'bënte ose ç'bëri. Kur ky veprim kryhet në të tashmen, gjendet me pyetjen ç'bën. Kur ky veprim nuk ka ndodhur akoma, por do të ndodhë së shpejti, ai gjendet me pyetjen çdo të bëj. Pra, çdo të bëj unë kur të dal nga shtëpia, do të dal në natyrë. Po ti? Ti do të vish. Po ai Aroni çdo të bëj, ai do të takoj gjyshërit. Po ne? Do të organizojmë. Po ju? Do të takoni dhe ata do të diskutojnë. Pra, folja kishte pësuar ndryshime nga njëra vetë në tjetrën. Dhe ne kemi thënë që kur folja pëson ndryshime nga njëra vetë në tjetrën, quhet zgjedhim. Mësuesja ka zgjedhuar folje të grupit të parë, të cilat mbarojnë me bashktingëllore. Unë do të punoj. Ti do të punosh, ai do të punojë. Në shumës, ne do të punojmë, ju do të punoni, ata do të punojnë. Si që shihni, foljet për para kanë marë pjesën do të. Mbarisat janë shkruar me ngjyrë të kuqe. Kini kujdes, në vetën e parë në numrin njëjës, unë do të punoj, mbaron me jë, ndërsa në vetën e tretë, ai do të punojë, përveç bashtingëllores jë, merë edhe zanoren ë. Këto ishin foljet e grupit të parë. Foljet e grupit të dytë janë ato që mbarojnë me bashktingëllore dhe zgjedhohen në këtë mënyrë. Unë do të përgatit. Ti do të përgatitësh. Ai ose ajo do të përgatitë. Ne do të përgatitim, ju do të përgatitni, ata ose ato do të përgatitin.
ndërsa foljet e grupit të tret mbarojnë me zanore. Unë do të rri, ti do të rrish, ai ose ajo do të rrijë. Në shumës, ne do të rrim, ju do të rrini, ata ose ato do të rrinë. Kujdes, mos i shtoni bashkëtingëllore një këtu, do të rrim, jo, ne do të rrim. Edhe në tekst, si që shihni, janë përdorur dy ngjyra, e zeza dhe i gjelbra. Gjatë pushimeve, unë do të shkoj të gjyshi në fshat, kurse ti do të shkosh të tezja në bregdet. Gjyshi do të shkoj të stacioni autobusit atë dit. Unë dhe fëmijët e fqinjve do të shkojmë të sheshi për të luajtur. Për para se të nisemi, gjyshi do të na thotë, ju do të shkoni, por do të tregoheni të kujdesshëm. Shokët do të shkojnë të parët, kurse unë do të rri edhe pak me gjyshin. Teksti të cilin mësuesja sapo e lexoi, bën fjalë për pushimet dimërore, ku nxënësit, fëmijët, më falni, do të luajnë në doborën të cilën ata e kanë kaq shumë qef. Pra, çvëm re, foljet në kohën e ardhme marrin një do të përpara. Veprimi nuk ka ndodhur akoma, por do të ndodhë së shpejti. Në ushtrimin 1 janë paraqitur tri folje, të cilat ju do t'i zgjedhoni duke plotësuar tabelën në tekst. Foljet janë të grupit të parë, të dytë dhe të tretë. Ju jeni të qartë tani sepse mësuesja sapo ua shpjegoi. Në ushtrimin 2 janë dhënë disa fjali pyetëse, ku ju do t'i jepni përgjigje anash. Në të dyja rastet, pra dhe në fjalin pyetëse dhe dëftore, ju do të nënvizoni foljet. Ndërsa, ushtrimi 3, përsëri do të punohet në libër, ku ju do kaloni në faqen 111 të tekstit, dhe do të gjeni tregimin Historia e Bajames. Në këtë tregim, ju do të nënvizoni foljet. Ndërsa detyrë shtëpie, do të krijoni një tekst me 6 fjali ku të përdorësh foljet në kohën e ardhme. Për ndihmë, mësuesja ju ka paraqitur këtë foton ku nipi me mbesën janë takuar me kaq shumë dashuri me gjyshin dhe me gjyshen e tyre. Pra, ju do të krijoni një tekst duke u mbështetur te kjo figurë, ku foli do t'i vendosi në kohën e ardhme. Mësuesja ka thënë 6 fjali, pasi ju do t'i përdorni foljet në të trija vetat e njëjësit dhe në të trija vetat e shumësit. Punë të mbarë.